kom stërvit që një javë me skuadrën, edhe një jam komplet i gatshëm për sfidën me Partizanin, gjithçka është okay, shpresoj që ta shfaq nivelin edhe në fushë. Kemi punuar gjatë gjithë javës, domethënë për këtë gjë që të marrim rezultat maksimal, normalisht siç e tha edhe profesori, ne futem gjithmonë për rezultat maksimal dhe shpresoj që të arrijmë këtë gjë. Shpresoj që po, do të arrijmë maksimumin dhe pastaj nuk e di çfarë më thon. Shpresoj që të jetë ashtu, që prapun të jemi vendimtarë se të jemi një lojtar i cili ndihmoi skuadrës. Unë me Skënderbën s'kam fituar asnjëherë kupën dhe shpresoj që këtë sezon dhe synimet e mia janë që të paktën ta fitojmë kupën e Shqipërisë dhe do të bëjmë maksimumin e gjithë skuadra, besoj që të arrijmë këtë objektiv. Jo, të drejtën nuk kemi nisë ndonjë bisedim, sepse jena hala në fazën më të vështirë të kampionatit dhe jena duke mendu vetëm për ndeshjet e radhës dhe nuk po kemi kohë që të mirem me këto muhabete, por mendoj që ka kohë për këtë muhabet dhe do t'ja lëm kohës. Kjo nuk është në dorën time, kjo është në dorën e drejtuesve, kështu që nuk e di, ata duhet më pyetë.